Por bën një gjëna dhe pendohet sinqeresht atë pranohet pendimi. Vetë fjala sinqeresht jep me kuptu se kushti kyç i pendimit është sinqeriteti. Përderisa plotësohen kushtet e pendimit, gjithsesi pranohet pendimi. Dhe mes te dhe Allahu Gjellëshanuhu nuk mund të ndërhyj askush përveç ti, sinqeriteti, zemra, kthjellësia, dëlirësia e shpirtit e zemrës tënde. Plotësoj kushtet e pendimit të përmendura në librat e dietarëve. Askush nuk mund të ta mohoj të drejtën e pendimit dhe vetëm Allahu është ai që ka garantuese i pranon robët e sinqert, e pranon pendimin e gabimtarve përderisa ata i plotësojnë kushtet e pendimit. Andaj është mashtrimi i shejtanit me i hub shpresat tek falja e Allahut. Mos më ulut, mos më upendu. Asasi mos tolero, pa marr parasysh sa mëkate dhe çfarë mëkate ke bërë, dera pendimit është e hapur për secilin njerëz. Edhe mes tij dhe Allahut nuk ka penges, mes tij dhe Allahut nuk mundet askush me ndërhy. Pendimi pranohet përderisa s'ka shpirtin ngrohtë të fytit apo s'ka lindur dielli nga perëndimi pra para kiametit. Andaj pendohu, pendohu, pendohu pa marr parasysh mëkatet e tua sa janë të mëdha, falja e Allahut është edhe më e madhe. Kjo nuk është nxitje për të bërë mëkate, po nxitje për të penduar dhe për të mos e humbur shpresën, sepse humbja e shpresës është prej shejtanit. Allahu bekoft.